Mirë, jemi rikthyer përsëri në studio, mendoj se është momenti që të shkuputemi paksa nga politika dhe nga qiell. I lëm zgjedhjet një moment, sepse kemi një ditë më të vërtetë rëndësishme, data shënon 7 mars dhe fiks para 135 vjetësh, kemi dhe hapjen e mësojntore së parë shipe në Korçë, e cila ishte zyrtarisht shkolla e parë shipe në vendin tonë. Një kthesë shumë e madhe në historinë e shqiptarëve për sa i përket arsimit edhe kulturës. Një kontribut i jashtëzakonshëm i vëllezërve Frashëri, ndërsa ne sot pas kaq shumë vitesh festojmë ditën e mësuesve dhe unë do doja ta sill ja disi tek vetja nëse më lejoni përpara se të prezantojmë të ftuarit e mrekullueshëm që kemi sot, duam të falenderojmë dhe të përshëndesim gjithë mësuesit që kanë ndikuar në formimin ton, në faktin që ne jemi bërë qytetar të denjë dhe njerëz të mirë të shoqërisë shqiptare. Unë personalisht kam një falënderim për profesor Ismet Iliazi, profesori im i letërsisë, i cili është dhe arsye pse unë sot jam një gazetar dhe jam këtë profesion. Dhe faleminderit profesor që je kujdesur që unë ta dua gjyletërsinë dhe sot të jem në këtë studio. Atëherë është momenti që ne të prezantojmë edhe të ftuarit tanë për sot që në fakt i përkasin dhe brezave të ndryshëm dhe do të jetë një bisedë shumë interesante. Realda Beliri, mësuese e gjuhë letërsisë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe mirë se vjen. Faleminderit. Profesor Ibrahim Pinguri ish mësues fizike, që tashmë ka dalë në pension. Profesor, mirë se vjen. Profesori është edhe patrioti imi, kështu që është një kënaqësi. Faleminderit dhe Orilda Kalami, mësuese e sociologjisë. Mirëmëngjes, dashur, mirë se vjen. Gëzuar festën në radhë të parë. Faleminderit. Unë jam e sigurt që telefoni juaj sot ka sjell shumë mesazhe nga nxënësit tuaj, nga kolegët tuaj. Është një ditë shumë e bukur ku ne shprehim mirënjohjen ndoshta edhe me fjalë të thjeshta. Unë doja të nisni me Raldën, duke të pyetur ta vazhdoj pak atë që sa. Patjetër. Se s'mund ta lija pa e thënë. Patjetër. Por kjo sot më normal që do jetë ajo dita më e veçantë të tjera, sepse ne mësuar që jo se nuk e marim çdo ditë, domethënë unë si zysh gjuhë letërsie, sepse ju sapo e thatë që nëse ka një mësues që doni ta falenderoni për këtë që jeni sot, është mësuesi gjuhë letërsisë. Dhe unë pikërisht se jap këtë lëndë, sepse ushqej shumë dashuri në breza, sepse është them number one, numri një në regjistër, është lënda kryesore. Unë jam shumë e privilegjuar që jam mësuese dhe që vazhdoj me pasion të ushqej këtë lloj dashurie për gjuhën, për një ndër tre simbolet kombëtare që ka ky vend. Kështu që krenarinë kam të shpërfish që jam mësuese sot. Kjo ishte pyetja ime. Pse mësuese? Ai konsumova mësuese e gjuhë letërsisë. Ka qen duke që lexohet pasioni në sy tuaj, por u bën shumë e shumë vite dhe ju pak më para se të hynë në studio më tha që është 11 vjet që keni ditur që kjo do të ishte. Këtë e din të gjitha ata që më njohin mua që fëmijë. Unë jam nga qyteti Patosit, Fier, dhe unë që 11 vjeç, që kur kam qenë në klasë të 5, pavarësisht se isha volejbolliste, ndisha gjitha shpinë e pionierit dhe çdo aktivitet tjetër jashtë shkollor, unë e doja librin, e dashuroja në mënyrë absolute dhe gjithë dita ime shkonte pas librave. Dhe, por duke parë mësuesen time të letërsisë, të gjuhës shqipe, që në klasë të 5 ajo filloi të më mësonte përveç të tjerave dhe pjesën shkencore që ishte ajo pastaj që dhe them gjithmonë dhe të gjithë ata që më njohin e din shumë mirë. Nëse unë e kam pasion letërsinë dhe nuk di të ndalem të flas për të, unë dashuroj gjuhën, dashuroj morfologjinë, dashuroj sintaksën. Më pëlqen ta zbërthej fjalën sikurse njeriu bën me veshjen ose me individin, sikurse një sociologe bën me karakterin e individit. Mua më pëlqen të zbërthej gjuhën. Dhe që 11 vjeç e kam projektuar veten si mësuese, por kënaqësinë më të madhe pastaj kur në vitet e tretë gjimnaz, profesor Mistahaku, zësh Blerina Bazaj, ishin ata që më thoshin kolege dhe jo nxënëse më. Dhe pastaj në fakultet Valter Memisha, Thoma Dhima, gjithë pedagogët e mi, që më ftonin të punoj temat e kursit jo në klasë, por në departamentin e gjuhës. Edhe kjo ishte vlerësinë. Dhe të punosh sot mësuese kur ky brez i ri ka kaq shumë nevojë. Mes kaj shumë problematikave, është një nder shumë i madh për pos vështirësive. Për para se të kalojmë në të temë, fakt unë dua të pyes edhe profesor Ibrahim se si e ka zgjedhur që të jetë mësues fizike, mund themi se është një nga lëndët më të vështira me të cilët ndeshen nxënësit gjatë viteve të mësimit. Më thanë të drejtën, fizika është shkencë e jetës. Fizikën jena bashkulltor me të çdo aspekt. Shohim njëri tjetrin, kamerat që na dalin, lëvizjet ku do qëndrojmë, gjithmonë kemi fiziken e kemi pranë, janë zbatimet e fizikës. Në periudhën tonë, kur këtë një qenë, pedagog të fakultetit shkencave erdhen në përrethë dhe zgodhen talentet për t'i marë për t'i quen në degën e matematikës dhe të fizikës.
dhe mes talenteve të tjerë në Shkodër, isha dhe unë dhe morën edhe në dërgune në fizik, dhe ne kemi pas nerin me pas pedagog që janë kokat e shkencës të vendit tonë, duke fillu për fiziken me profesor Sotir Koneshken, një idhull i tanë fizikantave që kanë kry fiziken të, me profesor Niko Thomen, me profesor Petrit Skendon, me tjere tjere, por në kuadrat tonë në këtë brez që kemi qenë, unë kam qenë me brezin e Besnik Sykes, që është një shkencëtar, dhe unë e kam pas shok grupit, shok kursit, kemi komuniku, pa tjetër që kemi qenë edhe Shkodra njëri me tjetërin. E të tjerë kemi talente, dhe këtë tradit vazhdojnë më në ne, tuk e kenë me këtë korektes, në të periodën nuk kemi pas krahina dhe dëmë thonë dalime fetare, gjana kemi pas unitetit, cila vazhdojnë edhe sot që ne e ruim këtë unitet, që në atë kohë e ruim edhe sot. Dhe kemi kriju dhe bile në tanë Republikën, pa banë edhe si buj, ku marrin vesht ata. Ne në këtë moshë, për atë 65-ën, kena fillu fiziken dhe bashkohemi dhe rrim bashkë, japim i mesazh për shoqërinë. Pra të jemi harmonik, të jemi kompakt edhe të dashurojmë njëri tjetrin. Dhe njëkohësisht kemi kontribuar në shumë zona. Zonën e pyeta për Vitor Milen, është një profesor shumë i nderuar në Fier, në shkollat. Ki pyeta për tjetrin që janë, një kanë pas Beti Muçon, është edhe shkencëtar edhe letrar dhe shkrimtar, por është një ndër talentet e sismologjisë që dolin në botë. Pyet kemi tjetër në qoftë se do të marrim profesor Vasoçanun, a i vazhdan akoma me punuaj, rektori Universitetit Kanades këtu. Kemi profesor tjetër i ka dhanë në forësat Amerikane, ka dhanë në Washington. Pra gjë qëklimin, kemi tjetër një vëndë thereskën që ka dhanë vazhdan duke punu në Institutin Bërthamor të Fizikës në Vjenë. Pra kemi talente nga matë në ryshme që kemi. Pa alan me përmëndë, mi Tatsan Gjakon, profesor që është pra një nërë themelusit e sismikë, asaj meteorologjisë shqiptare që është 30 sa vjetë që ka punu. Pra këtë brezjemi, por në ne në shoqni ne plëtsojmë njëri tjetrin dhe respektojmë njëri tjetrin si vëlla dhe motër. Pa përmëndë se laqë nuk të përna kritikojnë, se kena dhe shoqe shumë të mira. Kena dhe shoqe shumë të mira. Luleta Bejleri, një talent që punën në Amerikë me talentet edhe bakorë sukses. Kena Frusina Çanon, kena Marta Toqin, kena Kuzeta Dhamun, e të tjerë që sfarimi për mëndi janë shumë ne do flasim profesor edhe për grumbullimet që u bëni, që takoheni së bashku dhe risillni kujtimet e bukura, do ta diskutojmë dhe atë pikë. Orilda, mësuese sociologjisë, ne jemi matura e 2013-2014 besoj, dhe sociologjia ka qenë një lëndë që i përkiste gjimnazit në atë periudhë, por shumë rëndësishme për individin, për sjelljet, për studimin. Si ke gjetur veten me nxënësit? Pikërisht syrja juaj. Se zgjodhët që ishte mësuese. Po, e vërtet. Duke qenë se sociologu është gjithmonë në prani të shoqërisë dhe studion shoqërinë, duke qenë dhe natyra ime që nuk rido të pa bërë një gjë dhe ka nevojë të jetë në kontakt me njerëzit, atëherë ishte e paevitueshme kjo lidhja me të rinj sidomos. Pra unë gjej veten edhe në shkencën e sociologjisë, si sociolog, në studimin e problematikave, në zbërthimin e natyrave të nxënësve, në organizimin e aktiviteteve për ta bërë sa më të bukur gjimnazin e tyre, dhe në mësimdhënie. Domethënë mësimdhënia plotëson sociologun, sociologu ndihmon mësimdhënien. Doja t'ju komplimentoja për emisionin, për pjesën e emisionit që i dedikuat 7 marsit sot, sepse unë vetë në gjithë të vite që japë mësim, që janë bërë pak shumë, edhe pëse s'duken, e kam festuar në mënyra nga më të ndryshmet, kam qënë edhe në skenë, edhe duke prezentuar, edhe me nxënës pa tjetër, edhe me profesor të nderuar, Moj Kom Zeqon që dua ta kujtoj sot, me Adin në teatr kombëtar, në festa, në spektakle, është era e parë që e festoj dhe në skenë të televizive, që ju komplimentoj për rëndësin që i dhatë figurës mësusit në emisionin tuaj, sepse kur bërë e hyrje më që parë, Livia, the kalojmë nga zjedhjet në bërë e shumë mirë, sepse kjo duke si gjë e vogël festa e sotme, por nuk duhet vetëm sot të flitet për mësusit, për figurën e mësusit, nuk mjafton vetëm 7 marsi, sot është momenti që ne i japim më shumë vëmëndje, por figura e mësusit duhet ketë rëndësin e sajtë gjdo ditë në të gjitha ditë e vitit. Në milion problematika që mësusi ka, që mbase e keni dhe ju pikë për ta diskutuar. Dhe kemi diskutuar shumë herë në këtë studio, po sot unë doja që mos të fokusoshim të problematikat, do kemi mjaftuar shumë kohë. Do ta marrë pak fjallën, sepse dua që t'i kthej që të tretë ftuar i ta në special, në retrospektiv, dua t'i kthej pak në kujtimet e para, si ka qenë nëse ju kujtohet dita juaj e parë, 7 marsi juaj i parë me nxënësit.
un e mbaj mend shumë mirë, edhe pse kanë kaluar sepse goxha vite vajton në dispozicion, dhe 11 vjet vajton mësuese e mëruar. Dhe normalisht e mbaj mend shumë mirë, por janë ato emocionet që gjithmonë të mbërthejnë dhe thua val, misioni që unë jam futur e meriton një emër si unë ose një person si unë që të vlerësohet kaq shumë, dhe aty kupton vërtet që ti je syri ose je veshi, je figura që ata duhen të ndjekin gjithmonë. Dhe jo vetëm atë ditë. Ajo vërtet është një ditë që ne na përfaqëson. Por unë them se mësuesi duhet të jetë ai modeli që ta ndiej, pra ta ndiej dëshirën e nxënësit që ta ketë afër sapo hap derën e klasës. Ta lexojë në sytë e tij atë dëshirën që dhe ne e kuptojmë shumë mirë kur nxënësi thotë, "Ua, pse Razilia? Nuk e kuptuam kur Razilia." Dhe kjo është një ora. Kjo është një lloj avantazhi që ti thua, "Po, përpos vështirësive që ka ky profesion, ti thua, po, kam bërë zgjedhjen e duhur dhe ja vlen." Se ne sot e dim shumë mirë që mësuesi haset me vështirësi nga më të ndryshmet, që nga numri i nxënësve, që fal Zotit që është në përklasa të ndryshme, fal hapjes së shkollave të reja që janë në numër goxha si vjet, janë hapur shumë shkolla, numri ka rënë disi në për klasa, sepse nuk mund të punohej me 35 apo 20 nxënës. Kemi një numër më të reduktuar sot apo jo? Normalisht kemi një numër më të reduktuar, ndoshta edhe prej lëvizjeve që janë bërë, domethënë. Por që nëse është pasioni në mes gjithçka bëhet. Dhe nëse është një gjë që duhet ta karakterizoj mësuesin, është të punoj me pasion. Të punoj me pasion. Nëse është pasioni, asnjëherë nuk ndihet lodhje. Profesor, 7 marsi... 7 marsi i parë, mu në të kohën, si që ka qenë, që unë kam kryu në 70-ën, ka qenë majet kukësit në rafshin e Korabit, në Bushtëric, mje pa ishte një ambient që ne përbishim, përsilëshim të rejnë nga Tirana që përbishim atje dhe në ndeshëm me një mentalitet tjetër shumë. Pra kishim kontradikt mes dy mentaliteteve dhe aty kemi luftu dhe kemi arrit dhe kemi dzirë dhe në që ose do flasim se kam punuja 3 vjetë atje, në që ose do flasim me te, ata ala kujtojnë që pra plas 7, 1, 7, 2, 7, 3, e kuptojnë, ala kujtojnë, pse ju jeni Ibrahim Pinguri, pse ju, edhe unë i bëj pytje vetës, vadhë, ose kam punu mirë, ose kam punu keqë. Në di që s'kam punu keqë, kam punu mirë, për ndeshë, për ashtë respekti që ata njenë. Dhe jemi mundu të gjitha fesat, nuk e dishin të raditën e fesës 7 marsit në atë ko, në mundu me bëqeta, me lullë, me i diqka, me u folë për 7 marsin, për historinë e shkollës, dhe si redhim kemi hinë tim, por a ma shojmë. Pasaj ma te për që e kemi ne nërta shkollat tjerën, pasaj kur kemi ardhë, qyteti ka pas një jo se du me bëna i dalim, pa ka pas një mentalitet tjetër në këtë punë. Edhe kështu, mje po, si që poli Zoja, mësusi është një figurë qëndërore në formimin e karakterit të nxënësit. Dhe unë i kam konsideru nxënësin gjithmonë si punat i furtarit, si brumë. Kur rrinë përket me dore, përket e rregullon, edhe brumë i vjen mirë. Edhe mësusi i vjen duke punu, gjithë të rritim e sjellë në atë stadin që duhet me qenë dhe këte i shohim falënderimet, unë i kam nxënësit në Amerikë, faleminderit të profesor, se prej tejet, unë jam takushe që jam. I ruan një ende lidhjet me ta. Vazhdojnë, sidomos kam kriju një grup me një matur që kam pas në Shkodër, edhe ata me shkrujnë e falënderojnë. Njerim tha mu, kishë shku natën, nanën atje i martum, në Amerikë, dhe tha po provej vetën me matematikën që më ke dhanë, tha ti në shkollë të mesme. Mi e pakur, duke punu, tha, nuk isha lekë, se isha i varfër, në dhe ma është shenim me strulapse me fletore. A i pedagogu më nëjë, kur dha që provim, më nëjë se kam kupju, se u përgjigje shumë mirë. Mori dhe herën provim atë herobin, profesor, falimderit, ta në merita jo të është për këtë punë. Është vërshuar punë ajo. Nuk është merita jo, për në kena kontribu dhe kena kalu në të stade që ti pojmë dhe kena punu me vullnetë, me pasion në tanë të dreten. Kjo është vullneti. Rita Dasur? Unë po mendoja ndërkohë që flisë të profesori dhe më erdhi një mesazh sot në mëngjes. E tha juve, vinë shumë të emocionojnë nga ishtë nxënës në vite. Dhe ishte një mesazh mos ndrysho kur. Dhe po përpiqem që të kujtoja 7 marsin e parë dhe çdo 7 mars ka të veçantën e vet, ka emocionin e vet. Ndërkohë që profesori flisë, unë më kujtohet gjithmonë diskutimin që bëjmë me babin, se është inxhinier elektronik dhe ata mblidhen
kujtojnë, janë brezë 70 vjeçarë tani, mblidhen me njëri tjetrin, kujtojnë profesorët dhe profesorët që i kanë akoma gjallë, dhe duket sikur koha mbetet në vend, dhe këtu po mendoja ndërkohë, Mosvallë, vërtet brezat i kanë po emocioni është gjithmonë i ndryshëm sepse çdo brez që kalon ka të veçantën e vet të përfshin në mënyrë tjetër dhe përjetimet janë të ndryshme. Unë mbaj më në 7 marsin e parë si fes, gëzoja për vete si fmi, është një soj sot, edhe pse nuk zbehet do me thënë, sepse çdo vit i ke të bësh me njerëz të ndryshëm, me problematikat ndryshme, me emocionet ndryshme dhe përjetimet ndryshme. Sot del një artikull, një shkrim që bën profesor Zdi Dervishi, sociolog, dhe në këtë shkrim profesori sugjeron që 7 marsi të kthehet në ditë pushimi zyrtar. Jo për konceptin që mund të kenë nxënës ose njerëz që shumë mirë një ditë më shumë pushim, po për konceptin për t'i dhënë figurës së mësuesit dinjitetin që meriton, një shtet që në shumë mënyra jep respektin që meriton mësuesi, jep dhe një ditë dedikuar në mënyrën më të mirë dhe më të fisme të mundshme figurës së një se një njeriu që edukon dhe un kam pasur fatin të punoj në dy shkolla private që kanë filozofi shumë interesante që nuk e kam gjetur në shkolla të, domethënë nuk e gjej në diskutimet që bëj formimi i njeriu në rast të parë. Në test ku jam tani formimi i njeriu është shumë i rëndësishëm, frymëzimi që duhet të jepet të riu për të gjetur veten në të ardhmen. Un prap nuk ri dot se duke qenë se sociolog dhe është ky këndvështrimi kritik, ne shikojmë shumë probleme të rinj që duan të ikin, që largohen dhe kjo është një sfidë tjetër e mësuesit përmes shumë problematikave kurrikula, dokumentacioni, lodhja, pagesa, vlerësimi që i bëhet, figura, statusi i tij në shoqëri, është ky problemi si sfida se si ne të afrojmë të rinj në Shqipëri, të bëjnë kontributin, të japin kontributin e tyre për këtë vend. Duket si e pamundur se ne që jemi në kontakt me të rinj mund ta ndryshojmë në format vogla, në ato të voglën tonë të përditshme se në fund të fundit nuk ndryshohet shoqëria me buton, shoqëria ndryshohet duke bërë gjëra të vogla për ditë. Për ta plotësuar pak zyshën e sociologjisë, mund të thosha këtu kemi një rol shumë të rëndësishëm në mësues të gjuhës. Për të mos e lënë njerëzit të ikin, për të mos e lënë këtë kombë të ikin, pse? Sepse në momentin që ti shpjegon gjuhën dhe pjesën e leximit, të letërsisë, ti nuk je vetëm temën e mësimit. Shumë tema aty kanë të bëjnë me tema sociale, me tema të ndryshme, domethënë trajtohen situata nga më të ndryshme. Në njohin me autor. Po, dhe në momentin jo vetëm njihen me autorët, po ti gjen shkas se si ata ti afrosh dhe ti bësh patriot të flak, se si ata përpiqesh ti bësh të dashurohen me gjuhën tënde, të dashurohen me kombin tënd, si ti japësh atë mesazhin që ata të mos largohen kurrësi nga vendi i tyre. Un jam ajo që e luftoj fort këtë gjë. Un jam ajo që nuk dua të ikë kurrë nga vendi im. Un jam ajo që s'dua që fëmijët e mi të arsimohen jashtë. Ndoshta është e çuditshme për brezin e ri sot që se e konsideroj veten të re, domethënë 42 vjeç nuk je e moshuar për të menduar që si ti iki nga ky vend. Jo, un dua që fëmia im të arsimohet këtu. Un dua që gjithë të arsimohemi këtu, të qëndrojmë këtu, të mbështesim vendin tonë dhe të punojmë për vendin tonë. Dhe ne mësues të gjuhës e bëjmë fort këtë gjë. Në çdo temë. Do jemi një shtet më i mirë nëse respektojmë mësuesin dhe japim dinjitetin që duhet. Ndalemi pak te kujtimet e bukura. Ne thamë që përveç dijes, për kushtimit kohës, vlerësimit që ju jepni nxënësve, ndikoni edhe në karakterin e tyre. Dhe unë gjithmonë kam kuptuar që një mësues i mirë nxjerr një qytetar të mirë nga një nxënës dhe një mësues i cili ndoshta nuk e bën punën në mënyrën e duhur, pa dashur të t'i drejtohemi askujt, nxjerr një qytetar që nuk i shërben shoqërisë dhe nuk e do Shqipërinë ndoshta në fund të ditës. Kujtime të bukura gjatë kësaj përvoje të gjatë që ka gjithë secili nga ju. Një moment që një nxënës ka bërë një gest që ju ka surprizuar, ka qenë një letër, ka qenë dedikim, ka qenë një situatë e cila ju ka përfshirë dhe ju. Unë të thosha që do të arrisja njërë me mesajin që ne u japim gjithdo ditë nxënësve tanë, sidomos klasave kujdestari. Unë jam një zyrë që kam gjithmonë klasa kujdestari normalisht dhe si lëndë kryesore përfshihemi shumë me nxënësit. Kjo kërkon edhe më shumë angazhim. Absolutisht. Dhe unë do t'ju thosha që porosia jone e përditshme është bëhuni qytetar të mirë, jo profesionist të mirë. Pse jo? Sepse gjithë se cili do shkoj si pas formimit që ka dhe anën profesionali do t'a zgjedhi vetë. Por ti je qytetar i mirë, unë themi ke thënë të gjitha. Ti je një qytetar i mirë, do punosh jo vetëm për vete, për familjen, do punosh për vendin tënd, do punosh për kombin tënd. Dhe prandaj ne mësuesit, dhe sidomos mësuesit e gjuhës duan ta ngrenë gjithmonë flamurin që duhet ta bëni këtë gjë. Dhe sa përsa i përket kujtimeve, ato janë pafund.
Për shumë, unë mund të kujtoj në fillimet e mia, tek shkolla ku jam sot, e shkolla 7 Marsi, është një shkollë nëndjeçare, fëmijët nuk janë shumë të rritur që të mendojnë të bëjnë gjërat madhore, por ata bëjnë ato gjërat e vogla me dashurit madhe, si që ka thënë Nën Tereza. Për shumë, kujtoj gjithmonë që kur kam ditë lindje, ata nuk e harrojnë kur. Mjaft që e kanë marrë vesh një herë dhe në breza, sepse ne kemi fatin, duke qenë se mbulojmë një zonë të caktuar, ne mund të kemi rastin të marrim të 2-3 fëmijë nga e njëjta familje. Për shembull, ikën motra, vjen vllai, kushurieri, domethënë dhe gjërat shkojnë në breza. Dhe ne ato familje i përcjellim me një numër të konsiderueshëm fëmijësh, qoftë edhe në më gjerë se sa ajo familje. Dhe mbaj mund për shembull që nxënës të rreshtuar me tullumbace në përduar, me drita fikur, me petale të shtruara në dysheme dhe që të presin, ti kur shkon në klasë dhe hap derën, nuk e pret asnjëherë që çfarë është këtu. Të kenë organizuar diçka. Janë gjëra aq të vogla me ca petale trëndafilash të prishura, të kputura ndoshta në bacet e tyre, sepse i kanë shtëpitë private, shumica aty ku jam unë. Dhe të presin në mënyra të tilla, ose mesazhe të ndryshme, të shkruara që nga copat e letrave që ata fëmijët e klasës së 5 t'i sjellin, deri te mesazhe të mëdha nëpër korniza, fotosh të printuara ose kur të thon, për shembull po lexoja një dje që e kam në shtëpi, nuk ka një të dytë si mësuesja jonë mrekullueshme. Dhe këto janë gjëra që ne nuk është se na pasurojnë, ne na motivojnë që të bëjmë gjëra më të bukura nesër. Profesor, një kujtim që ju e veçoni. Na kena shumë kujtime, por kryesisht në parimin e punës sonë, gjithmonë me klasën kujdestari që i ka kenë, unë klasën kujdestari e kam konsideru si me kenë një familje, dhe kena punu si me kenë një familje komplet dhe kemi respektu njëri tjetëri. Mjë por në atë klasë, ka pasë në zanë si kanë kenë me mentalitete, me gjene ekonomike, me kushte familjare të ndryshme. Me së tjera, unë kam pasë shumë që më ka qëllu rrasë që të kishe edhe jetim, kanë kene edhe të shpisë smis, kanë kene edhe të tjerë, kështu dhe këta i kam majtë shumë ma afer se sa të tjertë për më pasë mundësi që t'ja zvogloj sa da pak atë mungesën e prindit, pra e mba një prindit dytë me ta, tuk e qenë me punu me ta, dhe kena pasë asë nga matë në vishmet. Për kërishë, duku njësë më përmendë një i këto në Tiranë, kur kam marë në fillim, 2003-in, ishe në një shkollë, më të pajapi merë me shkollë në stësisë, dhe më thëtë drejtori i shkollës, në prezentimin e parë, do t'japi mi këtë klasë, pa ke një vajzë që i ka vdekje, ja t'i dhe ama jetën me gjyshen. E vajzë që jetën me gjyshen, pa një, pa ditë, në absolute, i thëmë, kjo do t'je dhe vajzë a ime. Edhe futëm klasë, i thëmë, ti thëmë, je vajzë a ime. Gjdo problem, gjdo gjanë s'ke punë, me kërken, me mu do t'i zidhë shtë në punë. Edhe drejtori me t'kërku, ke punë me mu. Vjen puna kur, vjen putet matur, sa putet matur, mas një mujti, mujti pak i vdes edhe gjyshja. Mje pa familjarët me esin keq, ku do t'jetojnë, si do jetojnë dhe detërojnë me martu atë. Tërët drejtori profesor, thët, ne nuk lejojnë me shkollat e mesme që të martu me me kënë, thët, do t'i largojnë të. Drejtori thaqë, ne kemi luftu, po me formu këtë njeri, pra kemi arrit derin prak për të nëzirë. Pra dhe në malen përgjysin mu, thuj drejtori i sërsimore të Tiranës kushishte, thuj që ka përgjysin e ka majtë profesori. Ti i koshen që unë nuk kam asiloj interesi, dhe nuk të fitojmë këtë nëzirë. Dhe morëm këtë vajzë dhe fitojmë. Mjë pa i shohë që kur o martu në vitet e shkolla, dhe kur vitet e shkolla do të me falenderu, dhe do të me nëzirë kafe që ishte problemi. Unë nuk e refuzoshe, i thoshe, pëse ne do shkojmë do pijmë kafe. Bëna kjeri ti thoshe, më smer lek. Edhe ja pagushu, po do të paguju një kafe. Jo, do të më pagu një kafe, kur t'ju shep me një karotë zdoret, me një fëmija të t'i puthë i dore në fëmijës, atërë dojet knesia. I ka për atje dhe ishe të gjimnazi Sami Frashë, dhe marrë veshja ishte shtu me vajzë. Marrë një që ishte senatore e klasës që kemi pasa, dhe ishte kajtë shpia, putin mënën, ja puthë i dore në bashkës, e do bërë i sa që duhet me dhani diçka një respekt, asa jo basi ku është një. Pra janë momente që mesin pra mësusi gjithmonë në mështetje të shoqës, mësusi gjithmonë do t'jetë prind, mësusi do t'i posi konsiderojnë zanë si që me kene fëmijët e vetë, ka dështu mësusi. Pra nëna, kjo është primare. Profesor, një nga historit më të bukura që ne kemi dëgjuar në emision. Orida, dashur? Unë e them gjithmonë që midis nxënësit dhe mësusit krijohet një botë, një botë e vogël që është shumë e madhe që kush është jashtë nuk e kupton. Është diçka shumë e veçantë, ndër veprim i përditshëm që zgjat, që ti jep e merr
Vërtet, un kam shumë surpriza, shumë kartolina, shumë dedikime, shumë momentet kaluara, shumë sfida, shumë probleme, shumë strese, se nuk është çdo gjë kaq e bukur, ë? Marrëdhënia me librin ndonjëherë është skandaloze, brezi është i vështirë, interesi për shkollën, notën që e duam gati, prindi që ushtron presion të mësuesi, ka shumë probleme brenda, nuk jemi gjithmonë kaq të qeshur. Por përtej gjithë kësaj, në këtë botë të vogël që krijohet, që nga jashtë është shumë e pakuptueshme, ka një ndërveprim emocional shumë të madh. Ne nuk jemi vetëm mësues, ne jemi psikolog, ne jemi sociolog, ne jemi mama, ne jemi motra. Dhe kujtimet janë pafund, por unë dua të veçoj disa momente. Kur dhe e kam gdhirë online ose në kompjuter duke diskutuar për një projekt që do bëjmë, kur më vjen një mesazh sot e kësaj dite që më thotë je model frymëzimi, kur më thonë dhe që në vit parë unë dua të bëjmë si ty, kur të shikoj në dritë të syrit që të ndjekin dhe ti kupton që ke në dorë ta formosh këtë njeri në atë të përditshmen tënde, ose kur të thonë që duke ndenjtur me ty për këtë projekt kuptova se çfarë dua të bëjmë nesër, që ka ndryshuar drejtimin, ka qenë për mjeke, ka vazhduar ekonomi, sot është në Gjermani, kur dhe takon, janë për prindër, takon fëmijët e tyre, domethënë është ka shumë gjëra të vogla që nuk do mjaftonte koha për ti ndarë, por unë dua të them një shprehje të një mësuesi të vjetër që tha: mësuesi mbetet nxënës dhe nxënësi është mësues, sepse ti çdo ditë mëson nga nxënësi, çdo ditë je në proces përmirësimi të vetes tënde, asnjëherë nuk merr fund kjo eksperiencë përderisa ke të mësoni ju nga ata data nga ju. Po, tërgohon është kjo. Dhe krijohet një lloj kimie me nxënësin, që kurse si ti her pas here mund të gjesh dhe sytë tu të përlotur dhe pa e kuptuar, ndërkohë që je duke krijuar atë lloj kontakti me nxënësin, dhe ndoshta për një situatë të caktuar, për një pamundësi të ti, për një të veshur keq në mendit të caktuar, për një divorc të familjes së tij. 20 apo 30 nxënës të para syve tuaja, sa lexoni gjendjen e tyre emocionale? Shumë. A është e vështirë? Unë jam zysh për shumë që të shikoni të gjithë njëjtë. Ndoshta të gjithë mësuesit përfshihen, por lënë të caktuara të mbajnë larg nga ndërsa zysha e gjuhës, duke qenë 5 orë në javë, jemi mësueset që jemi më shumë pra nxënësve, edhe më shumë se mësueset kujdestar, do përfshihesh, jo vetëm me klasën tënde, do përfshihesh me të gjithë. Ndoshta edhe lënda është më emocionuese, është më gjithë përfshirëse, po ndërkohë ka të bëjë dhe me temperamentin e individit, them unë. Dhe normalisht, her pas here ne i gjejmë vetëm njerëz zakonisht të përfshirë, me emocione pozitive, negative, po me gjëra që lënë gjurmë dhe unë them se 11 ditë janë bërë me zemër. Vetëm nga këto emocione, ka ishtë bukura që marë, dhe kur shofë të kata, shofë sy të fëmijëve të mi. Gjithmonë. Profesion që trashgohet në familje? Duke ditur profesion që trashgohet në familje, duke i ditur gjithë të bukurën, por edhe vështirësi që sjellë? A do të doja unë, ta do të trashëgoja. Vajza ime sa po ka fituar olimpiadën, fazën e dytë të letërsisë me pikët maksimale në rang Tiranë. Unë jam shumë krenare për këtë, edhe shkolla e ka cilësuar krenarinë në shkollës vetë, Dea Bejleri. Por për vështirësi që ka sot, pavarësisht se ajo e do fort, jo vetëm këtë, po gjitha lëndët, do doja të mos ishte në arsim. Për cilat arsye? Vetëm për vështirësit, për lodhjen, për asnjë gjë tjetër, sepse janë këto që thamë, këto gjërat e tjera. Pastaj ajo ka dëshirë arkitekturën, ka dëshirë informatikën. Ka bërë zgjedhjen e saj. Ka dëshirat e tjera. Profesor, do donit? Unë kam dy fëmijë, një vajzë dhe djal, ata kanë bërë shkollën, faleminderit, dhe duke mos pas mundësi këtu, ata patën emigruar dhe patën shkuar në Vietnam, që është një sensacion, kanë punuar në Saigon. Dhe atje kanë dhënë mësim anglisht dhe kanë ndi një pasion edhe sa herë se qëlloj që shkova dhe unë në një muaj atje për të pa dhe ishe sensacion për mund që së më ka shku në mëndë kuda, së anër se kanë pas me pas Saigonin dhe bajza bani gjitha që mos me më plëcu të në knajsi dhe shifshim diskutimet e ka me pasion edhe këto që ka atë shë akëthy për jasaj punon të një kopsh të ashtirë, duke unizë, dhe një kusisht është duke marë masterin në Gjermani për profilin, është një shkollë dhe profilizume në këtë punë, dhe e ka me pasion këtë punë, po kur flet për moshat e flet matë pasion, e thamë, a shikonë sa është e mirë, profesioni, mësusit, ka bukurin, ka vështërsi të veta, po zdo punë ka vështërsi, nuk arrijet.
dhe pikrisht veshësia ta krijon kënaqësi. Si puna ne mësuesave të matematikës, të nxënësave që themi, problemi ka vështirësi. Arrita e zhvillove, nini lehtësi, nini qetësi, pranena janë, pra jeta i ka zigzaket e veta. Mund të shtoj diçka? Pranena vazhdojnë. E kam rakt ta them diçka? Tjetër. Buri Hallësime, një mësues i nderuar dikur që sot ka ndruar jetë. Tek bisedat e gjata që bënim bashkë, Mustafa Musta, një profesor i nderuar i letërsisë, më thoshte gjithmonë, Eralda, një mësues i mirë duhet jetë ai njeri që çdo gjë që di, duhet ta ndaj me të tjerët. Absolutisht mos mendoj që disa rezerva mua më duhen për vete. Në fakt, kjo duhet jetë në çdo fushë të jetës. Por pse, ajo më ka bërë shumë përshtypje dhe ai më thoshte me ato metaforat e veta, sepse ai dinte të fliste vetëm me aforizma dhe me metafora dhe thoshte. Gjithçka që di, nëse nuk e jep, ajo nuk jeton. Përveç se ti nuk e mëson brezit të ri, ajo nuk jeton. Por ajo vdes brenda teje. Mos i lër gjërat që di, thoshte, të vdesin brenda teje. Por jepa. Dhe ne këtu, ne të tre dhe mira mësues në gjithë Shqipërinë për këtë jemi. Për gjithë shka të dim, t'ua transmetojmë brezave të vinë. Dhe, përderisa zysha e sociologjisë tha që kjo duhet bëhet një fest kombëtare, ne jemi mësuar që festat kombëtare festohen sepse na përkasin gjitha. Dërsa mësuesit janë vetëm, festojnë vetëm mësuesit sepse kjo fest është e tyre. Por në fakt nuk duhet jetë ashtu. Nuk është vetëm e mësuesit. Është fest e gjithë shoqërisë. Sepse ne harrojmë që edhe ata inxhinierët, edhe ata mjekët, edhe ata juristët, edhe ata njerëzit e pashkolluar, njerëz të profesioneve nga më të ndryshme, dalin nga duart e këtyre mësuesve. Dhe po të mendonin pak nëse s'do të ekzistonin këta mësues, a do të ishin këto shtresa shoqërore sot? Kështu që kontributi është i gjithë. Është një pyetje retorike që unë nuk e pres përgjigjen, sepse e din të gjithë. Ky është mësuesi. Kjo se më lejoni, në shtetet e bisedës së shoqes, falso për të më shoqë e zonë. Faleminderit, është vlerë për mua që jam këtu me ju sot. Edhe e pyesin Merkelin ta punoj si tërë të administratës shtetërore, inxhinjer, mjek. Po në ashtu një rogat, po sa i do një rogat jo? Sa të mësusave? Po mirë, ku që ka ma ju që keni dalë të njëta mësusa, pa njëta e në lomi, ba, ta meritojnë pra më të madhë. Nërsa, tek ne, edhe në periudhën për para dhe të ashti, ne kena qytë vetën proletar të inteligencës, pra punëtor të inteligencës, kanë pas elit më të madhë të tjerë, dhe sot, nuk shkon asnjë në degat e arsimit, për arsysa është efekti i rrugë. Pra, duhet qeveria të marri një parë prioritet, për mëllë dhe dega matematikës e fizikës, janë mëllë në disa universitetet. Për ku do t'i gjejmë, ku do të shkojnë? Pra, nëna janë probleme që do të shkojnë. Shkojnë të gjusia, shkojnë të sociologia, shkojnë të juridiku, shkojnë të... Për shkencët eksaktës, i shkencët që ashtë gjithë konë të në botën dhe kanë shkullqyë studentat tonë të në botën, nuk po gjejmë. Kanë betur në hares. Kamet. Pra kja është një apel, një thirje që unë mëndoj të drejtojmë qeverisë për këtë punë që të mëndohet për këtë sa është ardhme a kombit. Pra, arsimi është ardhme a kombit. Nga arsimi mirë i fort, dalin kuadrat mirë në administrat, dalin në pozicionet të tjerën, të në profilet edhe dalin. Dhe s'ka më kënejsi ku në gjojmë një mjek, kam nipin e një shoku tim që është kolek i eni fizikës 65-ës, ka fillu, ka marru maturën me gjitha dhjeta, vëzën mjekësin me gjitha dhjeta, shkeni Itali, bëni i specializim, doli shumë mirë, bajza i me ishe të ashtë në Gjermani dhe socialitet që dhe për masterin, doli shumë mirë, në njën kënajsi kur arrim rezultate. Absolutisht. Apo një shokioni në Amerikë, mjekë, dë bjerin, doli me talente, apo në zanë se jemi në Itali, për sëri, për shkëllqen në aspektin e mjekësis. Pra, jemi një popull dhe një kom shumë i sjutë, por kemi nevoj për të trajtim. Kemi nevoj për nxënës të shkojnë drejt mësuesit. Pa tjetër, me trajtu më atje për me figurën e mësuesit. Më falë të shise e zjetë. Nëse ti do të trashgoj këtë profesion, jo, unë do të kapja pak më gjërë, jo thjesht të trashgimi. Unë do thoja që çdo individ i kësaj shoqërie mund të jetë model, kështu që është mësues. Pra një politikan mund të jetë model, një biznesmen mund të jetë model, një ekonomist mund të jetë model, një jurist mund të jetë model, me mënyrën se si ata qasen në profesionet e tyre, me parimet dhe me vlerat që sot po shëmben dhe janë përmbysur dhe që japin modelin e gabuar të rinjve që ndonjëherë duan të fitojnë gjërat sa më shpejt, sa më lehtë, sa më thjesht, me mënyrë ajo të drejta. Pra, nëse të gjithë në shoqëri mundohen të anojnë drejt së mirës, drejt parimeve, drejt vlerave, mund të bëhen model dhe mund të bëhen mësues,
për brezat e rinqëpërisim, se ne vërtet themi brezat kanë ndryshuar interesi për librin e tjerë, po këta breza janë produkti një familje, i një fryme nga vinë, i një shoqërie që ka 1 milion probleme për vete dhe këto patjetër që trashëgohen te të rinjtë. A jemi ne të zot ta kthejmë mbrapsht këtë rreth vicios dhe të jemi ne ata që japim model te të rinjtë dhe në këtë mënyrë jemi bërë mësues, pa qenë brenda në klasë, po duke dhënë modele. Me qartë. Ne duam t'ju falenderojm të treve përpara se të ndjekim një video e cila do të na sjellë një informacion për datën e 7 marsit. Faleminderit shumë për mesazhin që dhat, historitë që treguat me zemër. Faleminderit që festuat me ne në një farë mënyrë. Faleminderit që na faleminderit ju që na ftuar te 8 marsit dhe juve ne. Faleminderit. Patjetër, patjetër profesor. Me këtë rast me që jam këtu, unë do t'ju uroj 7 marsin të gjithë kolegëve të mi. Duke filluar që nga Kuksi që kam filluar deri në Tiranë, të gjithë shokëve, shokëve të fizikës 65, të gjithë dashamirësve, ju uroj shëndet, jetë dhe suksesin punën, edhe brezët të ri të konsiderojnë nxënësit që më kanë fëmijët e vet, dhe duke u konsideruar si fëmijët e vet pa në akses tjetër, që të arrijmë rezultate se baza e shoqërisë tonë është arsimi. Ju uroj suksese, faleminderit për ftesën. Dhe ju dhe shnet, dhe i shala, të komi për të mjera prapë. A përmë të tërë shokët, të përshëndesim shokët ta në kolegë. Për që të ndjekim e pasë dhe video së bashkë. Unë përshëndes kolegët e Gjergj Fishtës, kolegët e 7 Marsit, në gjithë mësuesit në gjithë Shqipërinë. Ata që punojnë me mund, me përkushtim, me sakrificë, me dashuri për profesionin me çdo gjë. Edhe atë shprehje që më thonë nxënësit dhe më kanë bërë dikull, faleminderit për buzëqeshjen që na sjell çdo ditë, ky është mësuesi. Faleminderit mësues për buzëqeshjen që i çoni çdo ditë nxënësve nëpër klasa, për dijen që ju përçoni dhe faleminderit juve që mes shumë mësuesve të tjerë duhet ishim ne këtu sot, unë ndiem vërtet shumë e privilegjuar. Unë dua të falenderoj mësuesit e vjetër nga të cilët kam mësuar shumë, drejtorët e parë që kam pasur. Disa prej tyre nuk jetojnë më, drit ju bëft shpirti, dua të falenderoj gjithë shoqet dhe kolegët e mia që japim, kemi njëra tjetrën, kuptojmë njëra tjetrën dhe i gjendemi njëra tjetrës në të përditshmen dhe në të lodhshmen e profesionit ton. Ju uroj gëzuar dhe të kenë gjithmonë gëzime e suksese, edhe të shkolla ku jam tani dhe atje ku kam qenë më përpara, edhe në tezën tonë bosë, gëzuar të gjithëve. Mirë, atëherë është momenti që ne të ndjekim videon që folëve të pak më parë, është një video dedikuar, kështu që ndjekim së bashku dhe e komentojmë. Përshëndetje mësuese Ralda, shpresoj të ketë pëlqyer surpriza. Gëzuar 7 marsi dhe faleminderit që na ke trajtuar si fëmijët e tu. Ti je mbështetja ime më e madhe, të duam shumë. E dashur zyshe Ralda, gëzuar 7, 8 marsi, një zysha më e mirë dhe faleminderit që kontribon çdo ditë më shumë për ne. Përshëndetje të gjithëve. Dua t'ju uroj mësuese Eraldës gëzuar 7-8 marsin dhe dua t'i them që je mësuesja më e mirë në botë. Serale, gëzuar 7-8 marsin. Ju uroj fat, lumturi dhe gëzim në familjen tuaja. Jam tepër mirënjohëse dhe dua t'ju falenderoj gjithë ato herë për gjithë gjërat që keni bërë për mua. Ju falenderoj për gjërat që keni bërë kur kam qenë ditët e mia më të vështira dhe ju falenderoj për gjithë gjërat që keni bërë kur kam qenë ditët e mia më të lumtura. Gëzuar 7-8 marsin mësuese Eralda, të falenderojmë për durimin dhe dashurin që na keni dhuruar gjithmonë, të duam shumë dhe shpresoj që kjo surprizë t'ju gëzoj shumë. Sot ka marrë një dedikim special, shoqërohet edhe nga disa trëndafila. Jo, unë që po e kuptoj. Na emocionua të gjithëve. E gjithë klasa juaj ka bërë një gjest shumë të bukur. Unë jam e sigurt që ju e tregoni dashurinë tuaj në çdo ditë. Të uroj mbështet. Ai pa të gjithë. Sa herë do janë ndjenja romantike dhe shumë të vërteta. Faleminderit të dashur. Faleminderit shumë. Mirsa, shumë faleminderit. Me shumë emocione të bukura, mund të përqafoheni, na keni dhënë. Kjo ka ardhur vjet nga Vlora, është nxënëse e re në klasën time. Nxënësit e mi janë në klasën e 8. Faleminderit shumë. Faleminderit për ato mërzitje që kjo ka frikë se duhet një surprizë pas në një mërzitje që ne i kemi për post po i tregojmë të gjitha sot. Jo. Por që unë i dua shumë dhe ata e dinë këtë gjë. Faleminderit. Faleminderit shumë të gjithë dhe faleminderit. Faleminderit dashur, faleminderit profesor, faleminderit shumë të gjithë nxënësve që na dhanë kaq emocione të bukura sot. Unë me Livia nuk emocionuam. Sigurt ishim të dyja mësuese, por ka qenë vërtet një ditë shumë e bukur. Gëzuar festën. Gëzuar. Së bashku me ju, faleminderit. Me nxënësit tuaj të përjetshëm.